kur edhe pjesa e dytë për te klinikës, pra dhe mjekimi që ka marrë apo kontrolli që është bërë nga ana e mjekut që ndoshta mund kishte ndikuar po ashtu në proces. Doktor, se ne munduam të marrim disa informacione nga ana juaj, disa detaje, ndoshta për shpjeguar dhe gjuhën teknike mjekësore që është përdorur dhe në raportin mjekoligjor, por përfshim pak edhe avokatin Arber Hoxha për të na dhënë pak një informacion edhe për çështje dhe nga ana ligjore po ashtu. Avokat, besoj e ndoqet edhe, mirëmëngjes edhe një herë, besoj e ndoqet edhe çfarë tha doktori dhe si u mundua të shpjegoj. Sot jemi me këto fakte, ka dalë ekspertiza mjekoligjore, si hapa ligjor, çfarë ndiqet më pas? Sigurisht që me ndodhi në rastit faktisht të tekjes së të vjeqarit, prokuroria e rritit të Tiranës, ka mjetë për procedimin penal, për kryerjen e veprës penale dhe mjekimit të pakujdesshëm parashikuar nga emri 96 i kodit. Duke qenë prokurori i çështjes, është jurist me profesion dhe kërkon një juri të posaçëm teknike dhe shkencore. Në gjitha rastet të tilla, kërkohet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar dhe shkakun e vdekjes, pra mortis causa. Qartë. Në rastin konkret, është administruar akti ekspertimit mjekoligjor, ku është përcaktuar lidhja shkakcore, siç e thatë edhe juve në pikën 3 të aktit të ekspertimit, midis vdekjes, rastit fatkeqësisht të vdekjes së trevjeçarit dhe mbidozimit të tij. Në rastin konkret, si pas aktit të ekspertimit, pa hyrë më tepër në detaje, pasi ashtu e si që shpjegoi dhe miku, por janë të panevojshme për prokurorin se çfarë medikamente që janë përdorur dhe gjithë të tjera, pasi edhe nëse do të shpjegoheshin në aktin e ekspertimit, prokurori si me profesion jurist apo edhe gjykata me profesion jurist janë të panevojshme dhe nuk do t'i kuptonin. Është e qartë që shkaku i vdekjes ka qenë dhënja e lëndës anestetike dhe në këto kushte është e provuar lidhja shkaksore si pas neni 13 të kodit penal. Neni 96 të kodit penal parashikon një ndënim e burgim nga 30 ditë burg deri në 5 vite burgim kur ka shkaktuar nga 30 ditë pra nga 3 vite deri në 5 vite burg. Nga 30 ditë deri në 5 vite. Nga 30 ditë deri në 5 vite. Okej.